Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty. Po këto vetë janë pjesa ime preferuar. Kemi dhe një tjetër. Sa po ti ngasmosh. Do e vëm tani apo pak më vonë? Si thoni? Pak më vonë, Alice. Alice, dhe me që jemi tek Alice, është çuni më i mirë i radios, edhe rastësisht u bë edhe regjisor i këtij programi. Alice, dëgjojmë tani? Sepse do ta falja. A do e falje tradhtin? Ke vjedhja, ke rrafje, po ke tradhtia duroj të ja këtë. Edhe njëherë. Edhe njëherë të lutem. Edhe njëherë, edhe njëherë. Kokë t'ja vetë të toga, ke vjedhja, ke rrafje, po ke trahtia duroj të t'ja nuk të njështë. Po një ndërë rrafje. Mami t'ma thot që du të trahtoj edhe të mlerë të lirë, së si atë e aqë kokën t'ja vetë të psi. Për që është jenderi nuk durë. Për që është jenderi? Për që është jenderi? Vetëm derit kanë gjelur. Nuk falem! A i shokuar nërko bashorti, shpesu që jo. Po një karimtar aty që isha afër me këtë. Ke vjedhja, ke vrasje, ke prerje, ke rafja. Nuk ka problem, vini dorët e kun sa ardhë doni. Ama më të rëthuat. O, kokan të psi, o kokan bëri. Kokan të psi. Bi shpatu, ma. E të mërshme, do më të. A ikim me ndërë tani me që zemi. Të kishim ikur. Me ndërë jush, po ikim neve ju silim. Kamila ka bejon. Me don't go yet. Emisioni i emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty.